Përshëndetje dhe mirë se erdhët miqtë të oferta e ditës. Rishihemi përsëri së bashku në ekranin e Premium Channel për të cilët tek ju ofertat më të mira për pushime të paharrueshme. Një prej destinacioneve për ta realizuar këtë gjë është Egjipti dhe eksaktësisht zona e Hurgadës. Aty ku do të kemi të ndërthurur sa më bukur natyrën me natyrën koralore të detit të kuq ku do të keni mundësinë për të realizuar një sër aktivitetesh të cilat do të jenë një kujtim i bukur i pushimeve tuaja, por gjithashtu edhe me rezortet luksoze. Një rast i tillë do të jetë Titanic Palace and Aqua Park, rezorti me 5 yje në konceptin ultra all inclusive i cili ofron gjithçka që do t'ju nevojitet gjatë pushimeve tuaja në shumë metra katror në një labirint pishinash të cilat ne mund t'i shohim pas që është një kompleks i tërë pishinash, por gjithashtu edhe në një sër facilitetesh të cilat do të mund t'i gjeni brenda këtij rezorti. Bëhet fjalë për barin pranë pishinës apo pranë detit dhe në të njëjtën kohë edhe restorantin kryesor apo edhe restorantet a la carte të cilat janë të aksesueshme nga gjithë secili prej jush. Pjesë shumë e rëndësishme e këtij rezorti në fakt është edhe që nga emërtimi Titanic Palace and Aqua Park. Është Aqua Park, ku një botë e magjishme, aty ku do të keni mundësinë për të shijuar gjithçka që ofrohet brenda një aquaparku i cili në fakt nuk është as pak i vogël, sepse janë disa rreshtice të kategorive të ndryshme, vështirësive, shpejtësive të ndryshme dhe patjetër edhe në përputhje me moshën e gjithë secilit, sepse është edhe një aquapark për të rritur, edhe një herë të kajo fotoja nëse është e mundur, por gjithashtu është edhe një aquapark për të vegjëlit tuaj. Pra, është ky aquapark këtu për të rritur dhe në anën tjetër do të mund të shihet që është aquaparku për të vegjëlit tuaj. Kështu që do të jetë një eksperiencë plot për sa i përket aquaparkeve. Dhe gjithë secili prej jush që e ka shumë të rëndësishme pjesën e argëtimit në aquapark, ky është vendi i duhur për të shijuar pushimet tuaja. Patjetër që aktivitetet nuk mbeten vetëm tek aquaparku, por një sër lojërash të cilat realizohen në ambientet e përbashkëta për të rriturit, të cilat mund të jenë volejboll, tenis, gjithashtu edhe një sër lojërash apo aktivitete të tjera të cilat ju mbajnë edhe në formë, por gjithashtu ju bëjnë që të kaloni ditën bukur dhe të relaksoheni në një lloj forme, dhe gjithashtu do të keni mundësinë që të lini fëmijët tuaj gjatë kësaj kohe që ju mund të përkushtoheni për veten, të lini fëmijët në klubet e tyre të posaçme. Pra do të kenë mundësinë që ata të mos e ndjejnë në asnjë moment mungesën tuaj dhe të argëtohen nëpërmjet lojrave të ndryshme me bashkëmoshatarët për të shijuar gjithçka që ofron ky rezort. Ndërkohë që gjatë mbrëmjeve do të jenë performanca të veçanta, do të jetë muzika vendese, por gjithashtu edhe muzika internacionale e cila do t'i japi akoma edhe më shumë gëzim mbrëmjeve dhe në të njëjtën kohë do të jenë edhe një sër aktivitetesh me të cilat do të keni mundësinë për të shijuar pushimet tuaja nën konceptin ultra all inclusive. Pra, gjithçka është e përfshirë, duke mos harruar gjithashtu që dhe pjesa e spas është tepër e rëndësishme për sa i përket hamamit, masazheve apo edhe një sër trajtimesh të tjera të bukurisë edhe të lëkurës. Por për më shumë detaje, do t'ju lënë në shoqërinë e materialit prezantues dhe më pas ne do të rikthehemi në studio për të rikujtuar detajet e ofertës. Titanic Palace and Aqua Park është një resort me 5 yje i shtrirë në një total prej 100.000 metra shkatror dhe është i rrethuar nga kopshte të mëdha me dalje direkt në bregun e detit të kuq. I hapur në vitin 2010, ky resort ndër vite ka ofruar përpushuesit jo vetëm përvojën e një jetese luksoze, por edhe mikpritjen e ngrohtë të vërtetë egjiptiane. Dhomat janë të ndara në tre kate dhe janë të gjitha me pamje fantastike të detit si dhe kopshteve. Arredimi përket stilit grek, duke ju ofruar kështu pakshi europiane, edhe pse në fakt ndodheni në Hurgada. Resorti ka çdo veçori të mundshme për ta bërë qëndrimin tuaj teje të këndshëm, duke ofruar një gamë të gjerë udhëtimesh në safari dhe zhytje në mrekullitë e detit të kuq. Titanic Palace, ndër të tjerash, ju ofron një shëtitje të gjatë në përbot në fushën e kulinarisë. Me plot 11 restorante, ju do të keni mundësinë të provoni jo vetëm shijen tradicionale egjiptiane, por edhe atë japoneze, kineze, meksikane, indiane, italiane, si dhe shijen mongoliane. Ka i shumë për të shijuar për çdo ditë që do të qëndroni në këtë vend. Të zgjidhni që të kaloni ditën në një qetësi absolute duke shijuar zhurmën e dalgëve të detit dhe duke u relaksuar ose të çmendeni tërësisht nga adrenalina dhe të shijoni të gjitha aktivitetet sportive dhe ujore që zhvillohen në këtë resort. Për çdo mosh, për çdo shije, për çdo kulturë, ofrohet argëtim maksimal, jo vetëm në zonën e plazhit privat, por
edhe në amfiteatrin e mrekullueshëm me kapacitet prej 700 personash, si dhe pranë pishinave. E këtu në fakt ndodhë magjia e vërtet, pasi do të gjeni një aqua park I cili tërhesh vëmendjen e çdo mysafiri që zgjedh të pushoj tek Titanic Palace. Me një shumë llojshmëri rëshqitësesh dhe pishinash të madhësive të ndryshme, ekip argëtues profesional I klasit botror është duke pritur për ju. E pas një dite plot me adrenalin dhe energji, mund të shqetësoni në ambjentet e spa, me plot 13 dhoma masajesh, 2 dhoma sauna, 2 dhoma me banjë me avull dhe jacuzzi, se cili për jush, zëgjej vete në këto as parajse. Titanic Palace and Aqua Park, ditë lastoj se cilin për jush, duke ju bërë të përjetoni një eksperiencë pushimesh që do të mbani mend gjatë. Ky ishte materiali që ndoqëm për Titanic Palace and Aqua Park, rezorti I vendosur në Hurgada, aty ku do të keni mundësinë për të shijuar pushimet tuaja që në fakt janë të menduara në çdo detaj nga stafi I vastur operator. Do të keni mundësinë për të realizuar një udhtim tepër komod me charter nga Tirana drejt Hurgadës dhe gjithashtu do të keni mundësinë edhe transferta nga aeroporti drejt rezortit të jetë përfshirë në çdo detaj pa pasur vonesa apo vështirësi të tjera gjatë udhëtimit, ndërkohë që gjithashtu për të përfituar nga oferta sot edhe nesër. Në një çmim promocional, ju do duhet të kontaktoni në përmjet dy formave tona të kontaktit. Një telefonate në numërin e afishuar në pjesën e poshtme të ekranit 069-710-1313-1 apo gjithashtu dhe duke kontaktuar me agjensin tuaj të preferuar VAS Member. Kjo ishte oferta e ditës për sot për Titanic Palace and Aqua Park. Së bashku do të rishihemi në ofertat e tjera në destinacionet e ndryshme. Deri atëherë, miropafshim dhe ditë të këndshme.